Në moshën 72 vjeçare ka ndëruar jetë aktoria e njohur kosovare Shirine Morina. Lajmin për vdekjen e saj ka bërë të ditur deputeti i lëvizjes vetëvendosje Mefail Bajçinovci. Aktoria e njohur e cila shënoi një epokë të rëndësishme në historinë e teatrit dhe kulturës kosovare, la pas vetës një trashëgimi të çmuar. Në vazhdim ju sjellim një biografi të shkurtër të sëndjerës me theks të veçantë për kontributin e saj të madh që ka dhënë për artin në Kosovë. Aty ku duhet të jesh vetvetja, ku emocioni, originaliteti nuk duhet të fshihen, por janë vlerë dhe i dallojnë të jashtëzakonshmit nga të tjerët. Kjo përqohet më së miri nga artistit te audienca, përmes teatrit. Kur flet me një aktor, nuk ka mundësi mos të lëj mbresa lidhja dhe dashuria që kanë për dorasat, ndriquesit dhe kostumet, që shumë shpejt bëhen pjesë e pandashme e jetës së tyre. E tillë ishte edhe aktoria e njohur kosovare, Shirine Morina. Është i dobishëm për shoqërinë edhe për kolektivin e tij. Shumë i dobishëm, valla. Po çfarë i dobishmi ai matu? Nuk bën kështu. Ajo ishte një nga ikonat e komedisë në vend. I përket brezit të art që kishte kultivuar vlerat e artit skenik, të cilat do t'i përcilleshin brezit të ri të artistëve. E lindur e rritur në Prishtinë, ajo ndërmori hapa drejt aktrimit me përgatitje profesionale në grupin e aktrimit në shkollën e lartë pedagogjike në Prishtinë. Ajo ju bashkua teatrit popullor të Kosovës në vitin 1969, ku interpretoi rolet që gdhendën figurën e saj si aktore. Të pensionohem, që nusja ime, ja pafsh hajrin, se ka rravadhune të pensionohem nga punë të kuzhinës. Vepra ku e gjeti më së miri i takon zhandrit më sfidues për cilin do aktor, monodramës, ku aktori gjatë tërë kohës gjatjes së shfaqjes gjendet i vetëm në skenë. Monodrama që ja mundsoi ta pasqyrojë më së miri vetveten ishte Mbretëresha Teut, e shkruar nga Recep Çosja. Mirë bre alla i dhe sekonda për... Shkura kjo me punu ata. A janë të knoqë ata radio, janë të knoqë dhe në pasmet punan ta, Çka kjo më rëkshë që e qartë? Jashtë teatrit, Shirinën shumë kush e mban mend në emisionin Papengesa, ose në serialin Banda e Luta Fukaras, të realizuar në vitet e 70-ta. E në teatr ajo njihet nga Hotel Kashta, Macbethi, Generali ushtrisë së vdekur e shumë të tjera. Ajo luajti edhe në filmin Era, dhe Lisi të Besim Saçiut, por ekranit televiziv nuk i mungoi as në serialet vendore si Cimerat, Kombinati e pleqt, si dhe së fundmi në Çka ka shpia. O, si kukulla, perin dy njetë zotët, e bukur, ke shumë e bukur. Për jetën dhe veprimtanin e aktorës Morina do të flasim edhe në studio, ku të ftuar kam regjisorin Ben Apolloni. Ben, faleminderit shumë. Faleminderit për ftesë. Atëherë, do të flasim për jetën dhe veprimtarinë e aktorës ndër vite, por fillimisht dua ta nisim bisedën nëse keni punuar me të, keni pas plan që të punoni apo? Për fat keq nuk kemi punu, kishim plane, po ja që ajo iku shpejt, edhe mbetëm pa punu. Kam betë shumë me rakë që nuk patëm rast të punojmë bashkë. Për çfarë do të kujtohet ajo në Kosovë? Ajo do të kujtohet si një nga aktoret e guximshme, si një nga aktoret e një gjenerate shumë të mirë, që ne tani që jemi regjisor, aktor, artist të artit dramatik, jemi rritë me ta dhe jemi frymëzu prej tyre. Unë për vete du t'a mbaj mend edhe, po besoj edhe të tjerët, du t'a mbaj mend, du t'a kujtojnë edhe si një grua rebele, që për mu ka qenë shumë e veçantë, sepse të rralla janë gratë, nështë edhe burrat si ajo, një grua e guximshme. Do me thënë, do të mbahet mend për shumë çka, po besoj që edhe për guximin që ka pas për t'i thënë gjërat tërëq, pos si aktore. Bini, ka qenë e angazhuar në film, në teatr, në shumë çka, por është cilësuar edhe si ikon e komedisë në vend.
Po, e vërtet, shumica e, shikuesve që mbajnë mend dhe mbajnë mend si aktore komedis, ka pas një sens të veçantë komedis, edhe ajo Shirine Morina ma kujton një thënje të një aktores amerikane që konsiderohet një farë mënyre nana e sitcomit, e serialeve komike, Lucille Ball, që ka thënë, unë nuk jam komike, për jam e guximshme. Njerëzit e guximshëm, veç njerëzit e guximshëm mund bajnë komedi, mund bajnë humor. E kjo ka qenë e tillë. Është edhe ata që ka njohur edhe jashtë skenës, dhe më thanë e din që ka qenë shumë e guximshme dhe prandaj do të mbahet mend veçanërisht për rolet e saj, për interpretimet e saj komike. Unë hyra lexova komentet shumë të nga meqt, familjarët, kolegët, e sëndjerës dhe të gjithë kishin shkruajtur se në të gjitha shfaqjet e saj nuk kanë munguar batutat. Ndoshta kjo qëndron edhe për faktin se i ka pëlqyer humoret? Po, sigurisht, ajo ka qenë e aftë edhe të improvizoj, të krijoj aty për aty. Mendoj që aktorët komik ka një imaginat shumë të pasur edhe në rastet të caktuara edhe kur nuk është diçka e shkruar në skenar, ata janë brenda situatës dhe krijojnë batuta, krijojnë veprime që publiku i natyrshëm janë ata jetojnë komedin. Më bani për shtypje një intervistë e saj, se dje pas i mora lajmin u preka shumë dhe fillova dhe të shikoj ku hera e fundit ku është paraqitë e kështu, edhe lexova një intervistë të saj ku thoshte që të gjithë njerëzit kanë dëshirë që të ikin prej pune, aktorët ja. Aktorët kanë dëshirë që të marrin role sa më shumë dhe role sa më të mëdha. Më thanë, mbani për shtypje shumë edhe kjo deklaratë. E unë duha që të dalim pak sa këtu, Beni, unë e thash edhe në kronikën para proake se kur fillon dhe flet me një artist në këtë rast aktor, e vren qartë se ajo është i dashuruar pas dërasave, ndriçimit, e shumë çka tjetër që farë lidhet me teatrin dhe shambulli kësaj ka qenë edhe aktorja Morina. Po, edhe pse ishte në penzion, nuk është ndarë teatrit asnjëherë. Po, nuk është ndarë teatrit, po për fat të keqë, ajo si është ndaj, aktori, artisti nuk mund të ndat asë njerë nga teatri, po nga njerë teatri si kur ju ambyll dere në artistve, dhe në vend që ti shohim në skeni, shohim vetëm si pjesë të audiencës, si pjesë e publikut, mendoj që Shirine Morina është dashur që të jetë në skenën e teatrit më shumë, më shpesh, po për fat të keq nuk ka ndodhe dhe kjo është edhe një arsye se kur e kujtova që nuk e kemi pa në skenë të teatrit me vite të tëra, më erdhi shumë keq. Se një farë mënyre, unë mendoj që aktori nuk vdes atë ditë kur shpirti shkëputet pej trupit të ti, po vdes kur i pamundësohet të luaj në skenë. Bini, unë, kjo që farë duha të themë, nuk duha që të tingloj keq, por disi kontributi i artistëve të tilë, gjithmonë vihet në pah pas vdekjes atyre. Pse ndodhë kjo? Është interesant, po një farë shoqërie hipokrite, që sa janë gjallë kjo gjeneratë, që unë mendoj që ne duhet t'i trajtojmë në mënyrë shumë speciale, për fat të keq nga drejtuesit e teatrove të institucioneve kulturore nuk janë trajtu si që duhet, po mandej organizojnë Akademi për Kujtimore, kështu ceremonira, që mendoj që janë të vlefshme, për deri sa kanë qenë gjallë, nuk është dhënë mundësia të dalin në skenë. Shirinja iku, ne kemi edhe aktorë të gjeneratës e saj, ndoshta më të vjetër dhe më të rinj, edhe janë në të njëjtin pozicion që fare ka qenë për vite të tëra. Fatkeqësisht nuk po shohë ndryshime as tani, që unë ndërroj që t'i shohë këta aktorë të vjetër në shfaqje, aqë më shumë ndërroj që të punoj me ta. Naturisht. Edhe sinqerisht më ka ardhë shumë keqë
dëshira që kisha të punojmë bashkë me Shirinë Morinën, mbeti veç dëshirë. Bini, tani të flasim pak jo si regjisor, por si shikues. Cilin rol të aktorës Morina e kujton dhe do e mbash më në të rjetën? Edhe unë jam rrit me interpretimet e saj në për serialet televizive. Dhe më thënë, do të mbaj mend për interpretimet komike, si një aktore komike, shumë me shumë sharm. Dhe më thënë, do të mbetet figura e saj, po gjithës do të kujtoj edhe në situata fatkecisht të pakta që e kam njoft kështu jasht skenës. Po gjithës ka pas një shpirt rebel, dhe unë nuk e di pse po kam një farë dashurie, një lloj adhurimi me fan për njerëzit që janë rebelë dhe edhe nuk pajtohen me askën, edhe nëse kanë gabim, më pëlqen që ata qëndrojnë kryen vete. Aktorët e gjeneratës së zonjës Morina disi janë edhe më anëdhëtar, kanë përshtypjen bene. Ka qenë edhe ajo tjilë? Po, është e vërtet, edhe kjo ka qenë një adetare, një patriote e jashtëzakonshme, dhe më thonë, e ka dëshmuar edhe në përvojët e saj. Po, sigurisht edhe në t'i keni pa dhe postimet e saj, nëse jo gjatë tjetër, po t'i keni dëgju dhe intervistat e saj, se ne nështëta pak si gjenerat nuk e majmë men për aktivitetet pjesëmarit në protesta, në për aktivitetet të ndryshme patriotike. Ka qenë, po, e vërtet, janë ka një gjenerat që mendoj që ky shteti ynë, kjo liria që ne gëzojmë tani, është punë e gjeneratave paranesh, punë titanike e gjeneratat paranesh, edhe nëse kemi një qerek teatri, me thanë, është merit e tyre, edhe ne duhet të punojmë edhe për hirë të sakrificave të tyre, që të kryojmë një shtet të mirë, një shtet për tjetu, një shtet dinitas. Mërtet, po. Bini, unë të falenderoj për kohën që ndatë në mënyrë që tjeni pjesë e magazinës Bonbon, dhe do të shihemi për biseda tjera besoj. Falenderit për ftesën. Ishte shumë kënaqësi.